Shikues të nderuar, mirëmbrëma, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve. Organet e drejtësisë u vënë në veprim në mbrojtje të prokurorëve. Deputetit Milaim Zekës ju caktuan në 30 ditë para burgim, ndërsa u arrestua deputeti tjetër Shkumbim Demaliaj dhe ju caktuan ndalimi policor 48 orësh. Që të dy deputetët ditë më parë bën deklarata publike me ton kërcënues dhe fyerje të rënda ndaj prokurorëve të cilët i kishin përfshirë në akuzat e tyre këta deputet. Deputeti Tonisme Social-Demokrati Milaim Zekës ju caktuan sot 30 ditë para burgim pas deklaratave të ti kërcënuese ndaj prokurorit Afrim Shefkiu. Policia e Kosovës e kishte arrestuar një ditë më parë deputetin Zeka. Deputeti Zeka ditë më parë kishte thënë se do të merret me kanon me prokurorin Shefkiu, që e ka ngritur akt akuze në rastin e ti për manipulimet me viza. U shpreh se nuk ja fal kur poshtrimin se njerëzit tash po i thojnë ky hajni vizave. Prokurori special Afrim Shefkiu ka propozuar 907 dëshmitar kundër Milaim Zekës. Si pas ti, 900 prej tyre janë viktima të mashtrimit me viza pune në Gjermani, të cilve u janë marë 345.700 euro. Pas vendimit të sotëm të gjykatës themelore në Prishtinë për 30 ditë para burgim deputetit Milaim Zekës, avokati mbrojtës i tij Gazmet Halilaj paralajmëroi ankesë. Mbrojtja brenda afatit ligjor për 24 orësh do të bëj ankesë kundër vendimit të gjyqtarit të procesues paraprake për gjykatën e apelit, duke u thirrë në atakimin e plotë të vendimit të gjykatës së shkallës së parë, do të thotë mbi gjitha bazat për vërtetim të gabuar dhe ju të plotë gjendjes faktike, shkelje të dispozitave të procedurës dhe aplikim i gabuar të drejtës materiale. Këtë pazite u arrestua edhe deputeti i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Shkumbin Demaliaj. Lajmin për Radio Televizionin 21 e konfirmoi zëvendës krye prokurori, prokurorisë themelore në Prishtinë Ibrahim Berisha. Nga prokurori kujdestar është lëshuar urdhëresa dhe i njëjti është ndalë në polici për 28 orë me drejtim vepës penale të Kanosjes, si që dini Kanosja ka ndonë në vazhdimësi ndaj ishë prokurorit, prokurisë speciale, zotit Elias Blakaj. Për momentin është ndalën ushtru vendime, kjo është sakt nga prokurori kryetësor, shofim tash matutje procedurën në matesh, me është faza e fillimit e tina. Prokurori kryetësor ka kompetenca, të është i përmarën këtë drejtim dhe me siguri se aj do të vlerësaj. Në vetë faktin se deri me tani kalëshuë dhe ndim për ndalje, do të nërë veprime procedurale. Deputeti i OAK-s, një rëshish antar i Komisionit Qeveritar për verifikimin e listave të veteranëve të UÇK-s Shkumbin Demaliaj, është njëri nga të akuzuarit nga prokuroria për fryerje të listave të veteranëve. Në një intervistë në televizionin publik të Kosovës, Demaliaj kishte thënë se do të merret privatisht me ish prokurorin Elias Blakaj dhe një herësh duke e fyer rënda të. Nëse shteti nuk bën kërkesë që ai, Blakaj të kthehet në atdhe për të gjykuar për shantazhin që i ka bërë opinionit, prokurorisë, nga unë do të ndiqet privatisht. Dy ditë më parë, Këshilli Prokurorial i Kosovës ka dënuar ashpër deklarimet publike dhe kërcënimet të cilat kohëve të fundit janë drejtuar ndaj prokurorëve të shtetit. Këshilli Prokurorial i Kosovës ka theksuar se mbrojtja e pavarësisë dhe autoritetit të prokurorit është obligim kushtetues dhe ligjor. Andaj aktet e tilla janë të patolerueshme dhe paraqesin ndërhyrje të drejtë për drejta në misionin e prokurorit të shtetit. Delegacioni i Kosovës në New York ka vazhduar takimet me përfaqësues shtetësh në marginat të asamblesë së përgjithshme të OKB-s. Presidenti Hashim Thaçi u takua me homologun e tij turk Recep Tayyip Erdogan, nga i cili mori mbështetje për antarësim të Kosovës në organizata ndërkombëtare. Edhe kryeministri Ramush Haradinaj zhvilloi një takim me përfaqësuesit e Bashkimit Evropian në kuadër të vizitës zyrtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Presidenti Hashim Thaçi ka takuar në New York presidentin e Turqisë Recep Tayyip Erdogan, nga i cili ka marrë mbështetje për procesin e antarësimit të Kosovës në Interpol, duke kontribuar kështu në rritjen e sigurisë globale. Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan ka thënë se ai do të angazhohet personalisht në shtimin e numrit të njohjeve për Kosovën dhe në procesin e antarësimit në organizata ndërkombëtare. Presidenti Thaçi e ka informuar presidentin turk lidhur me fazën e fundit të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe për domosdoshmërinë e arritjes së një marrëveshje përfundimtare dhe ligjërisht të obligueshme.
Me këtë rast, presidenti turk ka thënë se mbështet arritjen e një marrëveshje ndërmjet dy vendeve. Ndërkohë, presidenti Kosovës Hashim Thaçi, bashku me zëvendës kryeministrin e parë Begjet Pacolli, në kuadër të sesionit vjetor të Asamblesë Përgjithshme të OKB-s, kanë zhvilluar një takim me presidentin e Zvicrës, Alain Berset. Kreu i vendit me këtë rast ka falendëruar homologun e tij zviceran për mbështetjen që Zvicra i ka dhënë popullit të Kosovës në periudhën e paraluftës, si dhe në procesin e lirisë, pavarësisë dhe shtet ndërtimit. Diaspora e madhe në Zvicër janë urlidhse dhe garantuesi përhershëm i bashkëpunimit ton, ka thënë presidenti Thaçi. Ai ka marrë mbështetjen e presidentit zviceran për antarësimin e Kosovës në organizatat e rëndësishme ndërkombëtare. Në takim është biseduar për fazën e fundit të dialogut Kosovë-Serbi, e cila do t'i hapte rrugë antarësimit të dy shteteve në Bashkimin Evropian. Edhe kryeministri Ramos Haradinaj zhvilloi një takim me përfaqësuesit e Bashkimit Evropian në kuadër të vizitës zyrtare në SBA. Haradinaj tha se qeveria e Kosovës energjinë e saj ka të fokusuar në përmbylljen e gjitha temave të brendshme që ja mundësojnë Kosovës të hyjë në hartën e BE-s. Përpara liderëve të rajonit dhe atyre nga vendet evropiane, theksova se Kosova si faktor paqe e stabiliteti dhe angazhuar për fqinësi të mirë, është jetësisht e interesuar të arrijë në afat optimal marrëveshjen ligjërisht obligative me shtetin serb, të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian dhe të përmbyllë të gjitha reformat në vend, ka shkruar Haradinaj në Facebook. Kryeministri Ramos Haradinaj në margjinat të punimeve të Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s ka zhvilluar një takim bilateral edhe me kryeministrin e Holandës, Mark Rutte, me cilin ka biseduar për zhvillimet politike në Kosovë dhe rajon, si dhe për thellimin e bashkëpunimit ndërmjet dy shteteve. Kryeministri Haradinaj e ka njoftuar homologun holandez edhe për procesin e dialogut për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Kryeministri Holandës, Rutte, duke vlerësuar arritjet e Kosovës, ka shprehur gatishmërinë e tij dhe të shtetit holandez për të vazhduar mbështetjen për Kosovën në rrugën e saj eurointegruese dhe euroatlantike. Më pas, Haradinaj ka zhvilluar një takim edhe me presidentin e Slovenisë, Borut Pahor. Me këtë rast, Haradinaj kërkoi mbështetjen e Slovenisë në proceset eurointegruese të Kosovës me theks të veçantë në liberalizimin e vizave dhe antarësimin e organizata ndërkombëtare. Presidenti Pahor ka theksuar gatishmërinë e Slovenisë për ta mbështetur Kosovën në rrugën e integrimit në Bashkimin Evropian, por edhe për krahje në zhvillimin ekonomik. Ministri i punëve të jashtme Begjet Pacolli mori pjesë në forumin ministror A5 të vendeve anëtare të NATO-s dhe atyre aspirante në rajon që u zhvillua në margjinat të OKB-s me praninë e ndihmës sekretarit amerikan të shtetit Wes Mitchell. Në këtë takim u konfirmua mbështetja për Kosovën nga thuajse gjitha vendet me përjashtim të Serbisë dhe Bosnjës, ka shkruar Pacolli. Ndihmës sekretari amerikan i shtetit Mitchell nënvizoi se politika amerikane e dyerve të hapura nën kuptim antarësimin me të drejtat të plota të Kosovës në NATO, ka bërë të ditur Pacolli duke shtuar se kolegët e Malit të Zi të Shqipërisë, Kroacisë, Slovenisë ishin të zëshëm në favor të Kosovës. Kosova është në favor të bashkëpunimit rajonal dhe kërkon antarësimin me të drejtat të plota të saj në forumin A5 dhe në NATO, ka thënë Pacolli gjatë fjalimit të tij para këtij forumi. Republika e Kosovës e përfaqësuar nga zëvendës kryeministri i parë dhe ministri i punëve të jashtme Begjet Pacolli në njërën anë dhe zëvendës ministri i punëve të jashtme i mbretërisë së Tajlandës kanë nënshkruar marrëveshjen dypalëshe për heqjen e regjimit të vizave për poseduesit e pasaportave diplomatike në mes të dy vendeve. Sipas njoftimit të ministrisë së punëve të jashtme, marrëveshja u nënshkrua në kuadër të takimit bilateral të dy përfaqësuesve të lartë shtetëror në margjinat të punimeve të Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara në New York. Lëvizja e kufive krijon rast për viktima të reja, zhvendosje të popullsisë dhe konflikte të reja, theksoi kryetari i LDK-s Isa Mustafa, duke kundërshtuar idenë e presidentit Thaçi për korrigjim të kufive me Serbinë. Ndërsa zëvendës kryeministri Fatmir Limaj ka kërkuar unitet politik rreth dialogut me Serbinë. Presidenti Hashim Thaçi, i cili po e kryeson delegacionin e Kosovës në Asamblenë Përgjithshme të OKB-s në New York, gjatë takimeve me përfaqësuesit e SBA-s ka hapur temën e marrëveshjes eventuale me Serbinë
dhe idenë e korrigjimit të kufive. Kreu i shtetit në një prononcim për televizionin ton ka deklaruar se ka marrë mbështetje nga SBA-t për korrigjimin e lehtë të kufirit me Serbin, nëse për këtë bien dakord të dyja palët. Por zëvendës kryeministri Fatmir Limaj gjatë vënjes së gurthemelit të një fabrike të metalit në komunën e Klines, tha se prioritet për përfaqësuesit e institucioneve duhet të jetë fuqizimi i shtetit dhe shtimi i njohjeve të pavarësisë. Ne do të veprojmë të afërcim shtetin tonë, të afirmojmë pavarësinë e Kosovës, të fitojmë sa më shumë njohje, edhe kjo që e bëjmë sot këtë fabrikë në funksion të forcimit të shtetit tonë. Do të punojmë në këtë drejtim. Në afirmimin e fuqizimit të shtetit tonë, natyrisht do të punojmë fuqishëm të kemi marrëdhënie të mira me gjithë fqinjet, duke respektuar interesat e si dhe shtet. Kosova si shtet po rritet, po fuqizohet, po forcohet, siç e keni pa dhe transformimin e fysikës, kështu që jemi në rrugën e duhur. Zëvendës kryeministri Limaj kërkoi nga të gjitha partitë politike në pushtet dhe opozitë të jenë unike rreth dialogut me Serbinë. Ne duam që gjithë bashku të marrim përgjegjësinë për ta drejtuar vendin tonë. Ne duam gjithë bashku të jemi të unik e të bashkuar në raport të përfundimit të atij dialogu të mundshëm me Serbinë dhe kështu vendi ytë paraqitet seriozisht, i pjekur politikisht dhe të mbrojë interesat si tërësi. Mos harroni edhe herë, tema e dialogut, temat nacionale, nuk janë temat e pozitës dhe opozitës, po janë të shtetit, kombit, dhe gjithë duhet jemi së bashku atë. Për korrigjimin e kufive është deklaruar edhe kryetari i LDK-s Isa Mustafa. Ai ka theksuar se lëvizja e kufive me Serbinë krijon mundësi për konflikte të reja. Kosova, ky shtet yni, është në rrezikun më të madh pas shpalljes së pavarësisë. Idetë për korrigjim të kufive, për shkëmbim të territoreve, për autonomi speciale për serbët, janë kanosje serioze ndaj asaj çfarë kemi ndërtuar këto 10 vite, nga deklarata e shpalljes së pavarësisë, aprovimi kushtetues e vendimi i gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Prandaj nuk duhet të krijojmë rast për viktima të tjera, për zhvendosje të popullsisë e për konflikte të reja. Korrigjimi kufive dhe shkëmbimi territorit nuk e përfundon raportin me Serbinë, por e thellon amullin e shtetit të Kosovës. Idenë për korrigjimin e kufive midis Kosovës dhe Serbisë gjatë ditës e ka komentuar edhe raportuesi për Serbinë në Parlamentin Evropian, David McAllister. Ai ka thënë se vetëm me pajtimin e Bashkimit Evropian dhe të Këshillit të Sigurimit të OKB-s mund të realizohet ideja për ndryshimin e kufive si dhe zgjidhja përfundimtare ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Austria do të mbështesë çdo marrëveshje që do të arrihet në mes të Kosovës dhe Serbisë, deklaroi ministri austriak Gernot Blümel gjatë takimit me ministrin e integrimeve evropiane Durata Hoxha. Në anën tjetër, ministri Hoxha tha se çështjes së pasgjidhur me Serbinë duhet t'i japim sa më shpejt përgjigje. Në vazhdën e diskutimeve për korrigjim të mundshëm të kufirit në mes të Kosovës dhe Serbisë, Austria përkrah çdo marrëveshje që arrihet në mes të dyja vendeve. Kështu tha ministri i Austrisë Gernot Blümel pas takimit me ministrin e integrimeve evropiane Durata Hoxha. Për ne është shumë e rëndësishme që Kosova dhe Serbia ta gjejnë një zgjidhje. Ne kemi një qëndrim të qartë, nëse dy shtete pajtohen për një zgjidhje të përbashkët dhe paqësore, ne nuk e pengojmë atë zgjidhje. Ministria Hoxha theksoi nevojën për t'i dhënë një epilog dialogut me Serbinë. Ne kuptojmë që do të jetë proces i vështirë, mirë po gjithashtu pajtohemi që vetëm nëpërmes dialogut të gjitha çështjet që janë ende të pazgjidhura në mes të dy shteteve duhet t'u japim përgjigje dhe duhet t'i adresojmë. Por në anën tjetër, gjithashtu, zgjidhja duhet të jetë, apo marrëveshja e paqes duhet të jetë një marrëveshje që garanton njohjen, apo njohjen reciproke në mes të dy vendeve. Në këtë takim u diskutua edhe për hapat e fundit lidhur me liberalizimin e vizave për Kosovën. Ministria Hoxha kërkoi përsëri mbështetjen e Austrisë në këtë proces. Unë shfrytëzova rastin të falenderoj ministrin për përkrahjen e madhe që kanë dhënë edhe gjatë procesit të liberalizimit të vizave në çdo hap tonin, por gjithashtu edhe në procesin e integrimit në përgjithësi. Ministri Blümel i dha mbështetje procesit të liberalizimit të vizave për Kosovën, duke premtuar angazhime edhe gjatë presidencës së BE-s që do ta kryesojë ky shtet.
Komisioni Evropian ka konfirmuar që kërkesat janë plotësuar nga Kosova dhe Parlamenti Evropian ka votuar me shumicë më të madhe liberalizimin dhe tani është çështja që shtetet anëtare të ecin një hap përpara dhe ne mendojmë që ky është një hap i rëndësishëm për Kosovën drejt BE-s. Ne e mbështesim dhe shpresojmë që këtë t'i arrijmë edhe gjatë presidencës sonë. Liberalizimi i vizave për Kosovën së fundi është votuar nga Parlamenti Evropian, ndërsa deri në fund të vitit pritet që këtë vendim ta marrë edhe Këshilli i Ministrave të BE-s. Kryeparlamentari Kadri Veseli zhvilloi një vizit në Shkup, ku u takua me homologun e Maqedonisë Talat Xhaferi. Gjatë takimit u fol për respektimin e integritetit dhe sovranitetit të shtetit, ndërsa mesazhet e të dy krerëve ishin se e ardhmja e të dy vendeve është në BE dhe në NATO. Rrugët u zbrazën. Numri 1 i kuvendit kosovar, Kadri Veseli, arriti në Shkup. E tek porta e kuvendit, për ta pritur doli i zoti shtëpis Talat Xhaferi. Pas takimit që zgjati gjysmore, erdhi koha dhe për deklaratat. Veseli u ndjesi si në shtëpi dhe harroi se atë që e thot në Shqip duhet të përkthehet. Më falë se edhe po duhet për këthejmë të lutëm zonjë, kërkoj falje. Mesajët ishin të ngjashme nga të dy krerët e institucionave ligjdhënëse, se ardhmëria është në NATO dhe BE, kurse si shtete fqinje, Maqedonia dhe Kosova duhet të ndihmojnë njëra tjetërën. Republika e Maqedonisë përfshi dhe unë sekretar parlamenti dhe gjithë institucionit tjera më bështesin për pjeket e dy vendeve, pra Republikës Kosovës dhe Republikës Serbisë për vazhdim të bisedimeve bilaterale për gjeqet zgjidhjes finale të raporteve mes dy vendeve, me qka të t'i vejesht e fund edhe të themi kushtimisht konfliktit fundit bilateral në vendet e Balkanit përndimor, me qka të t'i kaloheshin dhe pengeset e fundit për stabilitet më të qëndrushëm, sigurim më të vazhdueshme të vendeve të Balkanit përndimor. Nuk do të lejojmë që në marrëveshjen finale me Serbinë të kemi asnjë lloj precedenti negativ, që të përdoret nga kjo marrëveshje dikun tjetër në drejtën ndërkombëtare mes shteteve ose marrëveshje tilla, për të qenë më specifik, sovranitetit dhe integritetit territorial i Republikës Maqedonisë për neve është shumë qëndësor dhe thelbësor për vetë shtetin tonë pavarë dhe sovran për të respektuar kështu si është. Derisa vendimarrja për liberalizimin e vizave i takon Këshillit të BE-s, politikanët tanë s'duhet të rritur pritshmërinë e qytetarëve, duke u dhënë data, thonë njohës të integrimeve evropiane. Sipas tyre, mos perspektiva në vend do të ketë pasoja dhe qytetarët do të shfrytëzojnë mundësinë e ikjes pas liberalizimit të vizave. Shkalla e papunësisë në Kosovë është 29.4%, tregojnë rezultatet e publikuara të anketës së fuqisë punëtore për vitin 2018 të Agjencisë së Statistikave të Kosovës. Papunësia më e theksuar është e femrat 30.6%, krahasuar me meshkujt 29.1%. Shkalla më e lartë e papunësisë është e grup moshat 15-24 vjeçare, 55%. Krahasuar me vitin 2017, kur shkalla e papunësisë ka qenë 30.2%, këtë vit i bie të jetë më e ulët. Sipas një raporti të UNDP-s, rreth 58% e qytetarëve kanë shprehur qëndrim pozitiv sa i përket shkuarjes në vendet e BE-s pas liberalizimit të vizave. Rruga drejt një jete më të mirë për studentin Recep Kameraj shihet si opsion pas liberalizimit të vizave. Kjo është një mundësi shumë e mirë edhe për neve që na jep, domethënë për më studiu jashtë shtetit, që është arsimi më shumë i mirë dhe më cilësor. Qytetarët e tjerë thonë se mungesa e perspektivës rrjedhimisht papunësia do t'i shtyjë të rinjët t'i mësyejnë ndonjë vendi perëndimor. Kjo gjendje me këtë papunësi, shkollë kaq lart papunësisë, me këtë shkollë varfërisë, me mungesë në mënyrë të perspektivës, sidomos për të rritë, me jetuar këtë vend. Pa pikë dyshimi që kjo do të ketë pasoja. Punësimi mund të zvoglohet vetëm me hapë fabrike, me hapë punë. Fabrike s'po hapën, punë s'po hapët.
Njohës të integrimeve evropiane thonë se qytetarët duhet të informohen drejt sa i përket përpjekjeve për migrim drejt vendeve të BE-s pas liberalizimit të vizave. Ata 200.000 punëtorët imagjinar të punësuar në fushatën zgjedhore do ta gjejnë veten në një moment refleksioni ditën kur do të liberalizohen vizat. Prandaj pa dyshim që një numër i konsiderueshëm i rinis dhe i atyre që i popullsisë do të liberalizohen vizat do të ketë tendencën për të shkuar atje dhe për të punësuar. Ta kanë të drejtë të lëvizje dhe qëndrimi 33 muaj brenda zonës Schengen, 3 muaj duhet ta lëshojnë zonën Schengen dhe mund të rikthehen 3 muaj të tjera. Pra që i bie në total brenda një viti 6 muaj në zonën Schengen dhe 6 muaj jashtë zonës Schengen. Njohësi integrimeve evropiane Donik Sallova shprehet se derisa të mos hapet perspektiva në sektorin privat, të rinjët do të vazhdojnë të kenë synime të daljes jashtë vendit. Sektori privat, pra bizneset, ato ku do duhet të ishte vërtet fluksi madhit punësuarve, aty ku do duhet të ishte perspektiva për punësim në të ardhmen, shihet si shumë i pasigurt. Bizneset në Kosovë kanë shumë vështërsi, shumë biznese hapën dhe mbyllen, shumë biznese janë zhytur në kredite ndryshme dhe janë detyruar të falimentojnë. Grupi punues për vizat i Këshillit të Bashkimit Evropian të martën dhe të mërkurën qëndruan në Kosovë për të parë nga afër progresin e institucioneve kosovare lidhur me liberalizimin e vizave. Njohësi integrimeve evropiane Tauland Kryeziu mendon se s'duhet rritur pritshmëritë për qytetarët sa i përket vendimarrjes. Përfaqësuesit politik të gjithë, prej presidentit dhe kryeministrit e ministrës që mbulon në resorin përkatës, të kujdesin të vetë përmban dhe të mos rrisin pritshmërit nga në sytarë. Kjo mund tjetë edhe shqetësimi cili është për cilë dhëse edhe nga në COWEB, për arsye se data është çështje e vendimit politik të këshillit të ministrave të vendeve anëtare, kur ata janë të gatshëm të vendosin në tavolinë. Mjera qytetarë në mënyrë të paligjshme gjatë 2014 dhe 2015 migruan drejt vendeve të BE-s duke bërë kështu që autoritetet në Hungari, Serbi, Austri dhe Gjermani të forconin kontrole të kufirit për të penguar kalimin e paligjshëm. Krijimi i ushtrisë është çështje e Kosovës, deklaroi zëvendës komandanti i KFOR-it, general brigade Janosh Çombok, pas takimit me drejtuesit e Këshillit të Sigurisë. Theksoi se KFOR-i përkrah forcimin e kapaciteteve të FSK-s në përbërjen aktuale. Transformimi i forcës së sigurisë së Kosovës në ushtri është çështje që i takon autoriteteve të Kosovës. Kështu tha zëvendës komandanti i KFOR-it, general brigade Janosh Çombok, duke ju përgjigjur pyetjes së mediumit ton se si vlerëson KFOR-i hapat e qeverisë së Kosovës për kthimin e forcës së sigurisë së Kosovës në ushtri. This is an issue for the Kosovo authorities. Kjo është një çështje që i përket autoriteteve të Kosovës. KFOR-i përkrah ndërtimin e kapaciteteve të forcës së sigurisë së Kosovës në përbërjen aktuale që ka tani. Zëvendës komandanti i KFOR-i general brigade Janosh Çombok këtë koment e bëri pas takimit me drejtuesit e Këshillit të Sigurisë në Kosovë. Jemi fokusuar në ngritjen e kapaciteteve lokale të FSK-s. Si zëvendës komandant, unë jam përgjegjës për këtë. Po organizojmë ushtrime të shkallës së lartë, për ushtrimin e radhës jemi në fazën finale të përgatitjes. Këtë ushtrim do të realizojmë bashkë me organizatat e sigurisë në Kosovë në tetor të këtij viti dhe do të zgjasë rreth një muaj. Kemi biseduar për shumë aktivitete të përbashkëta, në cilat sekretarati i Këshillit të Sigurisë është i angazhuar. Kryesisht vitin 2018, jemi jashtëzakonisht kënaqur me bashkëpunimin që e kemi. Kemi bërë progres jashtëzakonisht madh, kemi pas dy ushtrime të mëdha këtë vit. Njëri do të fillojë në muajin e ardhshëm. Tjetëri ka përfundu, në bazë cilit i kemi nxjerrë rekomandimet për zhvillimin e aktiviteteve të matutjeshme. I pyetur se si vlerësohet siguria e përgjithshme në Kosovë pas thirrjeve për protesta dhe pas paknacive të shprehura për listat e veteranëve, sekretari i Këshillit të Sigurisë së Kosovës Shpend Tërdeva tha se Kosova është një zonë e qetë dhe nuk ka hapësirë për panik.
Institucionet vendore nuk janë të përkushtuara sa duhet që t'japin epilog çështjes së personave të pagjetur, u tha në tryezën e organizuar nga Instituti Demokratik në bashkëpunim me Komisionin Parlamentar për Personat Pagjetur. Me këtë nuk u pajtua këshilltari kryeministrit Haradina Jahja Luka, duke thënë se institucionet ndër vite kanë punuar për zgjidhjen e kësaj problematike. Nuk do të ketë pajtim me Serbinë, pa u zbuluar edhe fati 1650 personave të zhdukur nga lufta e fundit në Kosovë, u tha në tryezën organizuar nga KDI-ja. Humbtuesja Teuta Hoxha Jahaj vlerësoi se institucionet ishin deri tani jo funksionale për zgjidhjen e çështjes së personave të pagjetur. Në Kosovë edhe në përgjithësi shoqëria nuk është se ka shumë informata si çka ka ndodhur në të kaluarën, të pak të njo nga informatat që i marin nga institucionet. Punën më të madhe kanë bërë organizatat jo qeveritare, Komisioni Parlamentar për të Drejtat e Njeriut, në fakt është vetëm përmbushje e mandatit të tyre, që të rrisë presionin nda ekzekutivit për të gjetur mënyra të bashkëpunimit me palën sërbe. Këshilltari kryeministrit Haradina Jahja Luka, njëherë zyrtar qeveritar për personat pagjetur, nuk u pajtua me konkluzionet e Institutit Demokratik të Kosovës. Tha se në vitin e fundit, Komisioni Qeveritar ka punuar shumë. Të gjitha ato që kanë qenë rezolut, kemi fillu të zbatojmë praktik. Një gjo duhet të themi se nuk është sakt, që nuk kemi bashkëpunim edhe me pjesën e të zhdukurve sërb, nuk ka pajtim po gjetjen e 1650 njerëzve tonë. Nëse dojmë me mashtru vetë vetën, na mujmë me bo pajtim letër me kondoni, mirë po pajtim nuk do t'ja pranojnë familjarët, deri sa nuk gjindet edhe njeriu i fundit i Kosovës. Antarja Komisionit Parlamentar për të Drejtat e Njeriut, Barazi Gjinore, Personat Pagjetur dhe Peticione, Saranda Bogujevci, tha se deri me sot është bërë shumë pak në këtë drejtim. Nuk ekziston një bashkëpunim më i proafërt, edhe me institucionet e vendit, por edhe me institucionet ndërkombëtare. Kompetenca duhet t'i bartë në institucione vendore, pjesa, dhe më thonë, e institucionet ndërkombëtare është me rëndësi që tjetë ato për përkraje, dhe më thonë, edhe për ndimes në këtë drejtim. Është përgjithësi e jona si shtetë të punojmë këtë drejtim, dhe më thonë, edhe të zgjedhim çështjen e personave të pagjetun. Përfaqësuesi i familjarëve të pagjeturve Bajram Qirkini theksoi se ka informacione të bollshme që të zbulohen varrezat masive edhe në Kosovë, që sipas tij nuk ka gatishmëri të institucioneve vendore. Dëshiroj t'ju kuptoj të gjithë, në veçanti këshilltarin i cili ndoshta thot mos kritikoni pa vend. Nësë unës kom kënë kërkujnë, për kom kënë punës të cëla nuk pëbohët. Nështë është Jahja Luka, nështë është Ramush Haradinaj, nështë është presidenti, nështë aji kërë parlamentari, për punë të cëla nuk pëbohët, unë jëmë aji që duhet, i thëmë, duhet kryhet kë punë. Nga përfundimi luftës së fundit në Kosovë, endë nuk dihet për fatin e të paktën 1628 personave të zhdukur. E gjithë kjo e ka pengur. 28 pronarve të objektive paleje në zonën e mbrojtur të liçenit të Batllavës ju dhan 3 ditë fat që të rënojnë objektet e tyre. Në të kundërtën, Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor bëri të ditur se kjo hapësirë do të pastrohet nga uzurpuesit e dhunshëm. Pas dhënjës së ordrit për largimin e objekteve paleje pranë liçenit të Batllavës me kërkesë të pronarëve të objekteve, është hyrë rënimi nga Ministria e Ambientit dhe Planifikimit Hapësinor për 3 ditë. Pronarët e objekteve janë zotuar se rënimin do ta bëjnë vetë. Sot, për gjatë zonës së liçenit, bëhej rënimi i objekteve të ndërtuara paleje, kurse banuesit që shfrytëzuan ato deri 14 thonë se këto e kanë bërë për shkaqe shëndetësore. Djali i madh që kom invalid ka kojt, sot çka mujt. Ajë që tu i ka marrë kontë. Ama ta shteti është i fortë. E bënd vetën, edhe s'kinë që me po. Që kanë bu mirë, se kanë bu mirë heqë. Unë jam i bënë operacion pejsh zemre, që tu jëmë shërue. Ka pas edhe shumë shukë të unë që jënë bo operacion pejsh zemre, që tu jënë shërue. Në kolicë që ku jënë shukë të prezent, në kolicë që kanë pru, që tu a shërue.
Nuk po di qa me thonë, veç mirë s'kanë bo asifije, mirë po jënë gjinë dje, jënë gjinë shumë mirë, edhe ministria, edhe policia jënë gjinë me neve mirë. Unë e fillova vetë me prish, erdhen me bagerë, thanë në dhana fatë edhe një 4-5 ditë, kemi fillu këtë gjithë me prish faktikisht, që që tha kolegu i ma hershëm, jemi konë 25-6 vitë, tash jemi edhe një 5-6, jemi ka i prishëm, edhe s'kem ku shkojmë edhe unë jam qështu, që 14 vjetë këtu. Zyrtarë të Ministrisë e Ambientit dhe Planifikimit Hapsinor thonë se nuk do të bëjnë asnjë rishim dhe të gjitha objektet do të rënojnë sepse ato janë pa leje ndërtimore. Më së keqi pësuan disa restorante që kanë të punësuar 10 punëtorë. Disa pronarë të objekteve kërkuan kohë edhe për disa ditë, derisa u ankuan se nuk kanë pasur mundësi për ankesë. Unë jam Artan Musa, jam bashkëpronarë në restoranin Adriatikut. Është shumë problem ky vendim, na ka sjellë të lashtat moja, për arsye se e kena majt diku një 52 familje, punëtorë që kanë punu këto. Këtë kë treva e gollakut, i ka pru bilmetin, specin, domaten, mazen, gjizen, këtë në akon asi për ngrumbullimi, edhe shkaktim të lashtë së dushë. Kurse krye inspektori Ministrisë i Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor Bedri Halimi ju dha tyre kohë 3 ditë për t'i larguar gjërat më me vlerë, derisa theksoi se do veprojnë njëjtë me të gjithë. Halimi ka ftuar edhe institucione tjera përgjegjëse të jenë pjesë e këtij aksioni. Nga e hana do të dalim përsëri që të shohim a ka ndonjë nga ata që nuk ka lëvizur nga premtimet që i ka dhënë. Nëse do të ketë ndonjë nga ata që nuk ka lëvizur nga këto premtime, atëherë për posë rënimeve që do t'ua bëjmë në mënyrë të dhunshme, ne do të i detyrojmë për të ballafaquar edhe me problemet, domethënë lëndën do ta dërgojmë në gjykatë. Kujtojmë se para një muaj, Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor ju ka dërguar vendim për largimin e villave dhe terasave pa leje këtyre pronarëve, por ata nuk e kanë bërë një gjë të tillë. Kosova ka shumë vende të bukura turistike, por i mungon atraksioni, deklaroi ushtruesja e detyrës së ministrës së tregtisë dhe industrisë Arbresha Krasniqi gjatë vizitës në kullën e Zenelbeut në Pej në kuadër të aktiviteteve për promovimin e turizmit në vend. Kosova, ndonë se është njëri prej vendeve më të reja në botë. Ajo prapë se prapë, paraqet njërin prej vendeve më të veçanta për të vizituar, jo vetëm në gadishullin balkanik, por edhe më gjerë. Trashëgimia kulturore që rënjët i ka qysh në parahistori dhe bukuritë shumëta natyrore, bjeshkët e virgjëra, janë disa prej elementeve që e bëjnë vendin tonë, një vend jashtëzakonisht interesant për të vizituar. Por, gjithë këti potenciali turistik, duket që po i mungon promovimi i duhur, kështu të paktën ka pohuar sot në ditën ndërkombëtare të turizmit, ushtruesja e detyrës së ministrës së tregtisë dhe industrisë, Arbresha Krasniqi. Turizmi, si fush, me të vërtet ka marrë një hap të zhvillimit që Kosovës i ka munguar. I ka munguar si orientim, por jo dhe si vende turistike. Ministria Tregtisë dhe Industrisë ka qasit e veçant në këtë sferë dhe këtu dëshmonë për kushtimi edhe puna që ne po e bëmë në vazhdimësi. Ajo që farë kemi bërë në këtë vetë si Ministria Tregtisë është që për herë parë është themelu Departamenti i Turizmit, i cili me vërtit po e bëmë një punë të jashtëzakonshme. Në emër të komunës së Pejës, njërit prej qyteteve me potencialin më të madh turistik në Kosovë, foli Gjeneta Syla, drejtoreshe turizmit në këtë komunë. Jemi lider absolut në zhvillimin e turizmit avanturier dhe jemi në përpjekje sipër për promovimin e zhvillimit dhe për promovimin e turizmit kulturor dhe të trashëgimisë kulturore, me qenë se disponojmë shumë kulte fetare dhe shumë elemente të tjera për çfarë kemi, çfarë të flasim dhe mysafirët gjithandej kanë çfarë të eksplorojnë. Kurse në emër të shoqatave turistike, foli Aragonit Bojku, kryetari i shoqatës së speleologëve Aragonit, i cili tha se panajiret janë metoda kryesore e promovimit të turizmit në përbot. Jo rastësisht, apo me thonë jemi fatlum që i kemi këto, po me punën edhe me mundin ditëm të shfrytëzojmë edhe i kanalizum një drejtim i cili tash veç po shifet se ka fillu me lulëzu, ka fillu tjetë një
pikë mbështetëse e ekonomisë në Kosovë edhe ashtu jo shumë zhvillume. Dita botërore e turizmit mbahet çdo vit me 27 shtator. Qëllimi i shënimit të kësaj dite është për të nxitur ndërgjegjësim në mesin e komunitetit ndërkombëtar për rëndësinë e turizmit dhe vlerat e tij sociale, kulturore, politike dhe ekonomike. Për të shënuar ditën botërore të turizmit, është vendosur në seancën e tretë të Kuvendit të Përgjithshëm të Organizatës Botërore të Turizmit Torre Molins në Spanjë në muajin shtator të vitit 1979, por ka filluar të shënohet që nga viti 1980, në Kosovë për herë të parë, dita botërore e turizmit u shënua në Prishtinë në vitin 2011 nga Shoqata e Turizmit Alternativ të Kosovës. Në këtë fundjavë zhvillohet xhiroja e 6-të e ligës së futbollit kosovar që ka në plan takime shumë interesante. Të premten, dy duele e hapin këtë javë, takon Trepça 89 Ferizaj dhe Drenica Ballkani. Po ashtu edhe të shtunën luhen në dy ndeshje, takon Feronikeli Liria dhe Llapi Keku. E diela është një koqire e dy takimeve derbi ndërmjet të skuadrave të të njëjtit qytet. Në Gjilan, ekipi me po të njëjtin emër luan me Dritën. Në kryeqytet, Prishtina e pret flamurtarin në orën 18:45. Gjitha ndeshjet tjera fillojnë prej orës 15:30. Tu e përfundojmë edicionin informativ 21 Live News. Informacionet më të reja i gjeni edhe në portalin ton rrtv21.tv. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, natën e mirë.